Afro 2 muaj më parë, në shëtitorën të Olantia në Durrës, u prerua vendosja e dy statujave, të cilët përfaqësonin dy gladiator duke prezentuar kështu një pjesë të historisë lashtë të qytetit. Por sot, të dyja statujat janë dëmtuar. Nga pamjet, shihet qartë se disa pjesë të tyre mungojnë, siç janë shpatat. Vendosja e statujave në shëtitore ka qenë ide e arkeologut të minjor Dursak Vangjel Toci, I cili parashikonte shëndërimin e shëtitores edhe në një lloj parku të hapur arkeologjik. Qytetarët dhe turistët, teksa do të shëtisnin këtu, do të njiheshin njëkohësisht dhe me historinë dhe kulturën e Durrësit. Por, ndërrimi I sistemeve e shtyu përfundimisht në kohë vendosjen e statujave. Sot, arkeologu më I njohur nuk është më, dhe pa kohë më parë, skulptori Jonaj Paço, tek I cili ishin porositur dy veprat, çoi në vend amanetin e Vangjel Tocit. Statujat u vendosën për të qenë një emblem e lashtësisë, duke shtuar kështu vlerën historike, kulturore, por edhe atraktive për turistët e shëtitorës bregdetare. Në një kohë që skulptori e çoi në vend porosinë e marrë, qytetarët kanë neglizhuar në detyrimin për të mirëmbajtur atë. Nëse për dy muaj ka ndodhur këto dëmtime, me kalimin e kohës, ndoshta pamja e tyre mund të përkeqësohet edhe më tepër. Ndërkohë, këto dëmtime duhet të shërbejnë si një këmban alarmi për marrjen e masave dhe mbrojtjen e tyre.